Mirëmbrëma shikues të nderuar, jemi së bashku në takimin me informacionin për të njohur me zhvillimet më të fundit të ditës. Ceremoni festive dhe mesazhe për dialogun me Serbinë në 15 vjetorin e shpalljes së pavarësisë së Kosovës, presidenti Avios Osmani deklaron se marrëveshja nuk do të cënojë integritetin territorial të shtetit. Barometri në Euronews Albania publikon të dhënat e para për Bashkinë e Tiranës, qytetarët të lëkundur për Rion Veliajin, Belind Këlliçin nuk e njohin. Prokuroria e posaçme kërkon burg për jetë për Ardian Çapjan dhe Olsi Lekun, akuzojnë për vrasje të dy fish në Elbasan. Pacientët dhe qytetarët që parkojnë makinat në qendrën spitalore universitare Nën Tereza i japi këtij institucioni 120 milion lek në muaj. Parat duhet të përdoren për investime. Gazetarët e Maqedoninë e Veriut në protest kundërshtojnë sulmet dhe censurën nga politikanët. Jemi më gjërësisht me lajmet. Kosova feston 15 vjetorin e pavarësisë. Një seancë solemne u zhvillua në parlament, ku mbajtën fjalime presidenti Osmani, kryeministri Kurti, si dhe presidenti Shqipërisë Bajram Begaj. Nëpërmjet kësaj deklarate, shpallim Kosovën shtet të pavarur dhe demokratik. Shpallja pavarësisë së Kosovës në 17 shkurt 2008 ishte kurrizimi një rrugtimi të gjatë të vështirë për qytetarët e Kosovës. Për shekuj ata vuajtën dhunën, terrorin dhe spastrimin etnik, por sot, prej 15 vitesh, ata kanë shtetin e tyre, edhe pse disa kombe ende nuk e kanë njohur. Në këto 15 vjetor, qytetarët festojnë me shpresën se përplasja me Serbinë do të ketë një zgjidhje. Flamuri i Kosovës u valvitë në orët e para të mëngjesit, ku në ceremoni ishin të pranishëm presidenti Avios Osmani, kryeministri Kurti dhe presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj. Më pas, ata zhvilluan homazhe në varrezat e prekazit, si dhe bënderimet e varri i ish presidentit Ibrahim Rugova. Në parlamentin e Kosovës në këtë ditë të shënuar, u zhvillua një seancë solemne, ku luajt himni por dhe tingujt e këngës Baresha, e këngëtare së njohur në Xhmije Pagarusha. Në fjalimin e saj para kuvendit, presidentja Osmani u shpreh se Kosova është forcuar si shtet, si dhe u ndal edhe tek dialogu me Serbinë. Procesi i dialogut me Serbinë e ka një epilog. Një epilog që e kemi thënë gjithë secili prej nesh, një epilog që rikonfirmoi edhe presidenti Biden në letrën e tij drejtuar mua si president e vendit dje, e ajo është njohja reciproke. Kryeministri Kurti u shpreh se akti i deklarimit të pavarësisë së Kosovës shënon hapjen e një kapitulli të pakthyeshëm në historinë moderne të vendit. Në një kohë të vështirë politikisht, kur jo vetëm politikanët dhe diplomatët, por edhe teoricienët politik besonin që kishte përfunduar epoka e shtetë ndërtimeve, shtetë formimeve në Evropë, në Balkan u krijua edhe një republikë parlamentare e millfirt. Kjo fal miliona vullneteve politike që ndër vite thirrën Kosova Republikë, ndërsa këtë parull politike e kthyen në një emër zyrtar shtetëror. Presidenti i Shqipërisë Bajram Begaj në fjalimin e urimit kritikoi edhe Serbinë, duke thënë se nuk është tërhequr nga agresioni. Shqipëria është pranë jush, edhe për pranimin e Republikës Kosovës në NATO, në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, si dhe në të gjitha organizatat e tjera ndërkombëtare. Shqipëria ka mbështetur dhe mbështet dialogun Serbi-Kosovë. Republika e Kosovës është shtet i lirë e i pavarur, si do të mendoj apo veproj zyrtarisht Serbia. Pavarësinë e Kosovës e uruan dhe presidenti SBA-s Joe Biden, i cili e vuri theksin tek njohja reciproke, presidenti Macron, si dhe lider të tjerë botror. Kërkesa për fëmimin e bashkësisë të komunave me shumit serbe është një tjetër sfidë për Kosovën. Një mesazh për këtë çështje për cilë të përvjetor, monumenti Newborn në Prishtinë. Monumenti Newborn në Prishtinë po lexohet ndryshe në 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës. Anagrama e shkronjave po jep mesazhin jo republikës që po coptohet, e që për autorin Fisnik Ismaili mbart këtë domethënie. Si vjet nuk është më ndryshe. Si vjet e kemi ndryshu shkronja që të përbëhet një fjali që është no new bërë. Bërëja është Broken Republic, shkurt për Broken Republic ose Republik të coptuar. Do thot nuk e doam një republik të coptuar, ne jemi tashma 15 vjet republik, dhe asociacioni i komunave sërbe
që bota po bëna shumë presion që të pranohet nga qeveria Kosovës, është i dëmshëm. Ideja për të ngjyrosur çdo vit 7 shkronjat që simbolizojnë pavarësinë e Kosovës, lindi në kompaninë e Ismailit, i cili thotë se konceptimi dhe ndryshimi i përvitshëm bëhet me kontribut vullnetar. Jemi në ekipin jon, i kompanisë time Karrota, të cilët e bëjmë këtë në mënyrë vullnetare, me mbështetje vetanake, do thotë ne as nuk paguemi për ngjyrosjen, ne gjithmonë shpenzojmë disa mijë euro për me kry punën. Skulptura Newborn ndodhet përballë Pallatit të Rinisë dhe Sporteve në Prishtinë dhe është promovuar më 17 shkurt 2008, ditën kur Kosova shpalli pavarësinë nga Serbia. Ditën e inaugurimit shkronjat ishin me ngjyrë të verdhë. Prekazi ishte këtë 15 vjetor pavarësie erë një tjetër qendër e rëndësishme për homazhe. Qytetarët të shumë nga Kosova dhe Shqipëria vlerësuan sakrificën e luftëtarëve të UÇK-s dhe familjes Jashari. Edhe ky 15 vjetori pavarësisë së Kosovës e kthen prekazin në kryeqendrën e festimeve dhe nderimeve. Të shumtë janë qytetarët nga e gjithë Kosova që edhe në këtë 15 vjetor kanë vendosur të vizitojnë pikërisht kompleksin memorial të familjes Jashari, pikërisht në nderim dhe kujtim të sakrificës së familjes Jashari. Teksa urojnë pavarësinë, qytetarët theksojnë se Kosova ka ende për të bërë që amaneti i Adem Jasharit të shkojë në vend. E morë për hirë të Adem Jasharit. Vim gjitha vjet me krenarit të madhe, ta vizitojnë familjen e familje dëshmurëve të familjës Jashari, vizitojnë familjen e Glaxhan, vizitojnë familjet të ndryshme, sepse pa luftën e tyne, pa sakrificën e tyne, në do të këshë mujtë marrë të kelgjeri. Si është Kosova sot pas 15 vitesh, a është quar në vëndët amanetja të demat Jasharit? Po, mjaftushëm nuk është, po me gjithat po ka rezultate pozitive, ka zhvillim më të mirë, mjafton që po marrë në frimë ndryshëm. Se keni ardhur sot tu? Me vizituar Jasharit. A është përmbushur amaneti Jasharajve sot me Kosovën? Po, plëksisht. Këtër fejsën e për të shkuar për dëshmurët e Kosovës, që ka një opjetën për liri. Si është Kosova sot, është plëcuar amaneti Adem Jasharit, si të duke të? Po, paka shumë. Ke një urim? Urim e fejsa e 15 vjetë shtetë për Kosovë. Kompleksi memoriali familjes Jashari është simboli të shërimit të Kosovës dhe çdo datë 17 shkurt dhe 12 qershor është një nga monumentet më të vizituara. Marrëveshja me Kosovën kanë qenë edhe në fokus të takimeve që presidenti serb Aleksandar Vučić po zhvillon në Myni në konferencën e sigurisë. Takimin me kancelarin gjerman Olaf Scholz dhe presidentin francez Emmanuel Macron, Vučić e quan serioz dhe korrekt dhe sqaron se plani franko-gjerman ka qenë në fokus të bisedës. Vučić është takuar edhe me sekretarin amerikan Antony Blinken. Vet Blinken flet për rëndësinë për normalizimin e marrëdhënieve me Kosovën, por nuk përmend njohjen reciproke, për të cilën u shpreh një ditë më parë presidenti amerikan Joe Biden në letrën dërguar homologës Vjosa Osmani. Ndërkohë kryeministri i Kosovës Albin Kurti do të niset nesër për në Myni, ku do të marrë pjesë në punimet e kësaj konferenca. Ndërkohë në konferencën e sigurisë që po mbahet në Myni ndodhet edhe kryeministri shqiptar Edi Rama, i cili është takuar me homologun e tij grek Kyriakos Mitsotakis. Ata kanë biseduar në një tryezë ku të pranishëm ishin edhe ministrat Niko Peleshi dhe Orta Gjaçka. Takimi vjen në një kohë kur çështja kryesore mes palëve është ajo e detit dhe për të cilën nuk ka ende dakordsi për dërgimin e saj në gjykatën e Hagës. Rama është takuar edhe me të dërguarin special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, si dhe me deputet të Bundestagut Gjerman. Ecim në zhvillimet të tjera, gara në Bashkinë e Tiranës ishte në fokus të sondazhit të barometrit në Euronews Albania. Të dhënat tregojnë se qytetarët janë të lëkundur për punën e kryebashkiakut aktual Erjon Veliaj, ndonse shprehin në shumicë mendim pozitiv për të. Sa i përket kandidatit demokrat Belind Kolliçi, një numër shumë i madh i qytetarëve nuk e njohin ende si personazh. Me të cilat përballet Tirana sot është barometri në Euronews Albania solli të dhënat e para për dy kandidatët për Bashkinë e Tiranës, Erjon Veliaj dhe Belind Kolliçi. Në fokus të sondazhit ishte edhe puna e kryebashkiakut aktual. Tirana krahasuar me 5 vite më parë është më keq, thon 48.8% e qytetarëve,
31.5% shohin të njëjtën situat, dërsa vetëm 18.5% mendojnë se kryeqyteti është më mirë se 5 vite më parë. Por kur pyeten për lagjin e tyre, situata përmbyset pasi 57.8% thonë se cilësia është përmirësuar në 5 vitet e fundit dhe 31.9% thonë se është përkeqësuar. E megjithatë, këtë rritje të cilësisë nuk ja njohin në shumicë punës së bashkisë. 52.3% thonë se bashkia nuk ka bërë asnjë punë ose puna e tyre nuk ka përmirësuar cilësinë e lagjes, ndërsa 46.6% vlerësojnë ndërhyrjet e bashkisë. Sa i përket punës së kryebashkiakut aktual, Erjon Veliaj, 45.9% e vlerësojnë pozitivisht, ndërsa 27% kanë mendim negativ. Një përqindje shumë e lartë, 27% kanë qëndrim neutral për punën e Veliajt. Por pavarësisht kësaj lëkundjeje që qytetarët kanë ndaj Erjon Veliajt, sondazhi e tregon atë në pozita të favorshme për ballë rivalit demokrat Belin Këlliçi. 60.1% e të anketuarve shprehin mendim pozitiv për Veliajn, 36.5% kanë mendim negativ për të, kur pyeten për Këlliçin. 33.8% shprehin mendim pozitiv, shifra është pothuajse e njëjtë me atë të mendimit negativ, të cilin e kanë 31.3% e të anketuarve. Sfida e kandidatit demokrat është pikërisht me ata që nuk e njohin si personazh dhe që arrin në shifrën 27.4%. 28.8% e qytetarëve thonë se pa dyshim që do ta votonin Erjon Veliajn më 14 maj, ndërsa për Belin Këlliçin, këtë gatishmëri e shprehin 12.9% e tyre. Nga ky sondazh rezulton se shumica e qytetarëve nuk ka një qëndrim se kujt do t'i japin votën, edhe pse zgjedhjet janë më pak se 3 muaj larg. Por sondazhi mund të orientojë kandidatët në garë sa i përket shqetësimeve të banorëve të Tiranës. Ata rindisin si problemet më kryesore koston e jetesës, korrupsionin, dotjen, trafikun dhe densitetin e ndërtimit. Protesta kudo që do të shkojë Rama derisa të pranojë të japë llogari për çështjen me Gonigoll. Ky është e paralajmërimi që bëri Seli Berisha gjatë konferencës me gazetarët. Duke ju kërkuar mbështetësve të tij durim për revolucionin e nisur prej disa javësh për të rrëzuar kryeministrin Rama, Seli Berisha foli për aksionin opozitar të Partisë Demokratike më 3 mars. Kryedemokrati paralajmëroi protesta kudo që të shfaqet kryeministri Rama, derisa ky i fundit të pranoj komisionin hetimor për çështjen me Gonigoll. Flak për flak, nuk jam për të mos i dhënë drejtë e fjalës, po të vit flas në parlament. Shkoj të kryesoj me të qeverisë. Kudo që shkoj, po ja u them edhe një herë, dje ishte fillimi, po kudo që shkel, ne do bëjmë protesta gjithkohon aty. Duke sqaruar se protesta e 3 marsit nuk ka lidhje me vendimin e gjykatës së apelit, Seli Berisha tregoi edhe rastet kur mund të kalohet në mosbindje civile dhe që tubimi të precipitoj. Ajo protest nuk ka lidhje me vendimin e gjykatës. Nuk kemi punë me, kemi punë me Edirame, kjo është gjithçka. Kush tha që do qëndrojmë urtë but? As tani as atëherë. Edirama ka punë me ne. Ja them këtu publikisht dhe haptas. Po njëri që thot shkoj në parlament kur dua. Njëri që s'vjen në parlament. Njëri që anullon ligje, po e dizhë dhe të anullosh ligje me biro parlamenti apo jo. Është rafshimi Republikës. Deri më tani, në këtë vit të ri, Partia Demokratike e drejtuar nga Berisha ka organizuar një protest kombëtare dhe dy para kuvendit, por është zotuar se do të ketë tubime para parlamentit çdo herë që do të ketë seanca plenare. Po më mbyllin biznesin si dëshkim politik. Ky është denoncimi që bëri deputeti demokrat Agron Sheaj pasi policia e shkoi në një nga bizneset e tij për ta mbyllur pasi godina ku ushtrohet aktiviteti është pjesërisht pa leje. Deputeti i Partisë Demokratike Agron Sheaj ka akuzuar kryeministrin Edi Rama se me forcën e policisë së shtetit po ushtron presion ndaj tij duke i mbyllur bizneset. Me anë të një video të publikuar në rrjetet sociale, Sheaj shkruan se policia për herë të katërt pas një vendim gjykate ka mësyrë në biznesin e tij dhe i kanë nxjerrë me forcë jashtë punonjësit. Për Sheajin, ky është një shantazh i pastër politik i Ramës, por që atë nuk do e ndal nga të bërit opozitë. Për herë të katërt, pas një urdhër dhe pas një vendim gjykate, policia politike e Edi Ramës ka mësyrë sërish bizneset e mia, duke terrorizuar dhe nxjerrë me forcë jashtë punonjësit. Do të vazhdoj të them të vërtetën dhe të denoncoj çdo aferë ku është përfshirë kryeministri dhe qeveria. Përplasja mes Sheaj dhe policisë nisi në fundin e vitit të shkuar, ku deputeti kundërshtoi vendimin e policisë për ta nxjerr biznesin e tij nga një godinë e cila ishte pjesërisht pa leje. SPAK kërkon burgim të përjetshëm për Ardian Çapjan dhe Olsi Lekun, të akuzuar për një vrasje të dyfish në Elbasan në vitin 2012. Prokuroria kërkoi 71 vite burg edhe për 4 të akuzuar të tjerë.
SPAK kërkon burgim të përjetshëm për Ardian Çapjan, i akuzuar si organizator për vrasjen e babe birë Nezir Egentian Beqiri, gjarje ndodhur 11 vite më parë në Elbasan. Gjithashtu me burgim të përjetshëm, prokuroria e posaçme kërkoi të dënohet edhe Olsi Leku. Për Florence Çapjan, nipin e Ardian Çapjas që është i arratisur në Dubai, SPAK kërkoi 25 vite burg. Prokurori i çështjes Behar Dibra gjatë leximit të pretencës para gjykatës së posaçme kërkoi edhe dënimin me 20 vite burg për Etienne Canin dhe Klajdi Dokolin, ndërsa për dëshmitarin e drejtësisë Servis Bardhin 6 vite burg. Ndaj tyre rëndon akuza e vrasjes në rrethana cilësuese dhe grupi strukturuar kriminal. Zbardhja e ngjarjes erdhi pas dëshmisë së bashkëpunëtorit të drejtësisë Servis Bardhi, i cili rrëfeu se Ardian Çapja i kishte ofruar 50.000 euro për vrasjen e Egentian Beqirit dhe babait e tij Nezirit. I penduari rrëfeu se Egentianin e ka ekzekutuar ai me 4 plumba, ndërsa Nezirin e ka vrarë Olsi Leku. Për këtë ngjarje Ardian dhe Florence Çapja paraqiten si alibi se një natë para vrasjes kishin qenë në Maqedoninë e Veriut. Dyshohet se vrasja e Egentian Beqirit u porosit për shkak se ai po gjykohej për vrasjen e Sokol Çapjas në vitin 2005. Akuzat e SPAK dhe dëshmia e të penduarit janë kundrështuar gjatë procesit nga Ardian Çapja, i cili ka deklaruar se është telefonuar edhe nga një politikan me emrin Taulant. Por këto përgjime sipas tij janë azgjësuar me vendim gjykate. Tre ngjarje të rënda janë regjistruar gjatë së premtes në Durrës. Një person i pajetë është gjetur në një pallatë në ndërtim. Njëri ka mbetur i plagosur pas një sherri me promotive banale, ndërsa një punonjës i OSHE është plagosur teksa punonte në nën stacionin elektrik të Shkozetit. Një viktimë dhe dy të plagosur janë regjistruar këtë të premte në qytetin e Durrësit. Në mesditë një person është gjetur i djegur me benzinë në lagje numër 13 në një pallatë në ndërtim e sipër. Viktima ka lyer veten me lëndën djegëse e përpasoi, ka humbur jetën, çka ka bërë të pamundur identifikimin e tij nga grupi hetimor. Në Shijak një njeri ka mbetur i plagosur pas një sherri me thik. Burime spitalore bëjnë të ditur se 23 vjeçari ka shkuar në urgjencën e Durrësit me plagë thike në shpatull. Shërbimet e policisë kanë identifikuar si autor një 20 vjeçar të cilin e kanë shpallur në kërkim. Në lagje numër 14 një punëtor ka rënë nga skela. Punonjësi i OSHE-s ishte duke punuar tek në stacioni elektrik në zonën e Shkozetit, kur ka humbur ekuilibrin dhe ka rënë nga lartësia. Në vendngjarje kanë shkuar patrulla e policisë dhe një autoambulancë që ka bërë të mundur transportimin e tij në urgjencë. Burime nga bluzat e bardha konfirmojnë se gjendja shëndetësore e të plagosurve është e qëndrueshme dhe të dy ndodhen jashtë rrezikut për jetën. Aksidentet rrugore në janar janë shkaktuar në shumicën e rasteve nga drejtuesit e mjeteve që i përkasin grupmoshës 25-34 vjeç. Raporti Instat nxjerr në pas se shumica e aksidenteve ndodhin të martave përgjatë paradites. 84 aksidente rrugore me 119 të plagosur kanë ndodhur përgjatë muajit janar 2023. Në raportin e Institutit të Statistikave, shohim se shumica e aksidenteve janë bërë nga grup mosha 24-34 vjeç, duke zënë 33.3% të numrit të aksidenteve gjithsej. Drejtuesi i mjetit mbetet në 79.8% të rasteve fajtor për aksidentin, përkundrejt 20.2% të rasteve ku shkak është bërë këmbësori. Ekspertët kanë marrë në analizë dhe shpërndarjen e aksidenteve përgjatë ditëve dhe orareve, nga ku ka rezultuar se shumica e aksidenteve ndodhin të martën, duke zënë 26.2% të numrit total të tyre. E kur flasim për orën, 23.8% e aksidenteve ndodhin përgjatë harkut kohor, nga orat 8 e mëngjesit deri në orën 12. Në krahasimin që ekspertët kanë bërë me janarin e vitit 2022, është parë se numri i aksidenteve ka rënë me 21.5%, e po ashtu edhe sjellja e këmbësorëve në rrugë është më e përgjegjshme, duke bërë që aksidentet si pasojë tyre të pësojnë rënje me 15%. Marrja e një patente për drejtimin e makinës do të kushtojë më shtrenjtë. Shoqatat e autoshkolla, Drejtoria e Transportit Rrugor dhe Drejtoria e Tatimave kanë miratuar një marrëveshje që sipas tyre synon shmangin e abuzimeve dhe informalitetit. Duke filluar që nga muaj mars, marrja e patentës së drejtimit për kategorinë B do të kushtojë 85.000 lekë. Ka qenë Drejtoria e Përgjithshme e Shërbimeve të Transportit Rrugor, Drejtoria e Përgjithshme e Tatimeve dhe Shoqata e Autoshkollave që morën këtë vendim pas arritjes së një marrëveshjeje, duke rënë dakord për çmimet minimale të unifikuara për orët teorike dhe praktike. Leja drejtimit për kategorinë B, unë sapo va thash, shkon rreth 85.000 lekë. A ka pasur më parë një shifër se sa kushtonte marrja e patentës dhe sa do të jetë sot? Jo, nuk ka patur shifër dhe kjo është fatkeqësi, ta themi, ne kemi gati 20 e sa vjet që ne
lundrojmë në ujrat të pista, nuk ka më patenta që deklarohen të traktimet 20.000 lek, gjithë do të atojmi në mënyrë barabart, do taksojmë në mënyrë barabart dhe do deklarohemi në mënyrë barabart. Si pas drejtorisë përgjithshme të shërbimeve të transportit rrugor, kjo marrëveshje ka për qëllim eliminimin e sekserve dhe konkurencën e pandershme që ka përfshirë tregun e autoshkollave. Kjo ndihmon që qytetari, kandidati, kursanti, pra kushdo që aplikon dhe kërkon të pajisët me letër drejtimi, duke investuar për procesin mësimor maksimalisht, jo vetëm përgatitet, por edhe do të kuptojë me vetdije, me përgjegjësi që ky proces nuk ka pse të përfundoj në duar miku dhe në sekser. Është ngritja e një bariere e thash që është thepsore për dhënien fund të subjektivitetit dhe të fiktivitetit dhe të informalitetit, po edhe të evazionit, të cilat që të gjitha përkthehen në siguri rrugore. Tashmë një seancë mësimore do të kushtojë 500 lek dhe një seancë praktike 935 lek. Parkimi i QSO UTO-s gjeneron mesatarisht 120 milion lek të ardhura në muaj. Parat ndahen mes Fondit Shqiptar të Zhvillimit dhe QSO UTO-s. E pavarësisht këtyre pagesave, brenda parkimit shkaktohet kaos nga tejmbushja me mjete. Pacientët që frekuentojnë qendrën spitalore universitare Nën Tereza shpenzojnë më shumë se 120 milion lek në muaj vetëm për parkimin. Edhe pse shpesh gjetja e një vend parkimi në mjediset e spitalit është misioni i pamundur, sërisht i paguan në varësi të qëndrimit. Nga 0 deri në 2 orë kushton 1000 lek dhe për tek kësaj fashe paguhet 1000 lek për çdo orë qëndrimi. Burime zyrtare bëjnë me dije se në QSO UTO janë 900 vend parkime, por mesatarisht marrin shërbim 4000 drejtues mjetesh, duke gjeneruar kështu rreth 4 milion lek çdo 24 orë apo 120 milion çdo muaj. Të ardhurat e parkimit ndahen mes Fondit Shqiptar të Zhvillimit që e ka nën administrim dhe QSO UTO-s. 55% i marr fondi, ndërsa 45% i marr qendra spitalore universitare. Në bazë të marrëveshjes së amenduar në mars të 2022-shit, parat i kalojnë spitalit në këtë formë: 25% direkt në llogari për të përdorur, 3% për edukimin në vazhdim të burimeve njerëzore dhe 22% për investime në infrastrukturë, pajisje mjekësore ose investime të tjera, ndërsa pjesa tjetër prej 20% përdoret nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit me kërkesë të QSO UTO-s dhe pas miratimit të Ministrit të Shëndetësisë në infrastrukturë për përmirësimin e ambienteve të brendshme dhe të jashtme. E nëse këto para nuk përdoren, siç edhe ka ndodhur, ndahen sërish mes fondit dhe QSO UTO-s. Respektivisht 80% shkojnë si të ardhura dytësore në buxhetin e QSO UTO-s dhe 20% i mbeten fondit. Gazetarët në Maqedoninë e Veriut protestuan kundër sulmeve nga politika. Ata kërkuan me shumë respekt dhe siguri, ndërsa theksuan se pavarësisht kësaj situate, nuk do të ndalen së bëri punën e tyre. Fyerjet dhe censura e politikanëve nuk po pranohen nga gazetarët në Maqedoninë e Veriut. Punonjës të gazetarisë janë ngritur në protest dhe përpara ndërtesës së qeverisë kërkuan më shumë siguri dhe respekt. Na koleshko TV 21... Kolegun e vëri e kërcënuan me sëpat. Kameramanin Lubo e goditën me grusht para kamerës. Kolegës tjetër i fshin video nga celulari, një drejtor ofendoi dhe shau me fjalët më fyese një gazetare. Çdo ditë shohim padi të pa baza nga biznesmenë e politikanë, kërcënime me jetë në rrjetet sociale. Nuk e duam këtë ambient, prandaj themi stop. Kryetari i sindikatës së pavarur të gazetarëve dhe punonjësve mediatik kërkoi zbatimin e ligjit me të cilin sulmi ndaj gazetarit do trajtohet si sulm ndaj një zyrtari. Sulme ndaj gazetarëve janë sulme ndaj opinionit, mohim i së drejtës së gazetarëve për t'u informuar, dhe përshëndesim sjelljen e ndryshimeve në kodin penal pas 5 vitesh me të cilat sulmi ndaj gazetarit do të trajtohet si sulme ndaj zyrtarit. Lista e problemeve të gazetarëve të Maqedonisë së Veriut është e madhe, por më e madhe ishte dëshira e tyre për të kthyer dinjitetin e profesionit. Ne do vazhdojmë këtë raportojnë me interes të qytetarëve, pavarësisht se ju na quani të shitur, na quani njerëz të ulët dhe çfarë do lloj pyetësh tjera. Shoqata dhe sindikata paralajmëruan protestat të tjera nëse nuk ndryshon atmosfera në të cilën punojnë ata. Protesta e gazetarëve të Maqedonisë së Veriut është edhe një shembull i mirë për kolegët në Shqipëri, të cilët punojnë në të njëjtën trysni si ajo që u denoncua në Shkup. Ekipi vullnetarëve që shërbyen për 7 ditë në operacionet e kërkim shpëtimit të Malatia janë rikthyer në Shqipëri.
Disa prej tyre rrëfejnë për Euronews Albania për masat e tragjedisë dhe dhimbjen që morën me veta. E pak ti par ishte një traumë. Kështu e nisë rëfimin për Euronews Albania në Biu, pas kthimit nga Malatja, një nga zonat më të prekura nga tërmeti gjashtë shkurtit që goditi Turqin Jugora. Për 7 ditë, së bashku me Shkëlzenin, Bujarin dhe të tjerë antarë të qendrës vullnetare të emergjencave civile shqiptare, ata kërkuan në Rënoja, ishin në kërkim të jetës, për fati deshi të gjenin vetëm viktima, e këto momente i kanë ende në mendje. Kur kemi gjetur babe e birë që ishte hedhur krahun, dhe jati mbi te, fëmia nën te, atëre kam humbur, çdo gjë kam qarë, nuk durova do të me. Kjo ishte shumë e dhimbshme, që mos t'ju apshim një domani shpresë që njerëzit mund t'ja nxjerrin të gjallë, por ishte e pamundur. Shpresa nuk shuhej, dhe çdo ditë niste me lutjet për jetën. Njerëz të cilët rrinin në heshtje, ku shpresojsh dhe shpresa ishte që inshallah këtu poshtë do gjejmë një jetë. Një çun viket çdo ditë kishte humb 4 apo 5 vet. Ne na dheke më shumë fort që ne të punojmë edhe që paktën të gjejmë njerëzit e tyre. Misioni në Malatja u mbyll, por vullnetarët që shërbyen atje morën me vete dhimbjen. Jam kthyer me një zemër të thyer ku gjysma e dhimbjes e kam lënë në Turqi dhe gjysmën e kam marrë me vete. Dhimbja ishte e madhe. E paharrueshme është. Në Malatja u shkatruan 280 ndërtesa peskaçe dhe u regjistruan qindra viktima. Stafet e aeroporteve kryesore të Gjermanisë kanë braktisur punën dhe kanë hyrë në grevë për të kërkuar rritje të pagave. Por pasoi lëvizjet janë paralizuar duke prekur edhe konferencën e liderëve mbi sigurinë që po zhvillohet aktualisht në Munich. 7 aeroportet më të mëdha të Gjermanisë kanë pezulluar punën, pasi disa qindra antarë të stafit të tyre janë në grevë për çështjen e pagave. Kështu, avionët në Frankfurt, Munich, Stuttgart, Bremen, Hamburg, Hanover dhe Dortmund kanë qëndruar në tokë. Si pasoj e grevës, mbi 2300 fluturime janë anulluar, duke prekur 300.000 pasagjerë. Në aeroportin e Leipzig, disa avion të fluturimeve ndërkombëtare u nisën mëngjesin e së premtës, por ato të fluturimeve të brendshme nuk lëvizën nga vendi. Ndërsa në aeroportin e Frankfurtit u pan vetëm një çift pasagjerësh që largoheshin me bagazhet e tyre nga terminali i nisjeve. Sipas mediave lokale, aeroporti ishte i boshatisur, njësoj si në kohën e pandemisë së COVID-19. Greva përkoi me fillimin e grumbullimit të liderëve botëror dhe ekspertëve të mbrojtjes konferencën e sigurisë në Munich. Mbritja e zyrtarëve të rëndësishëm nuk u prek, por delegatët e tjerë u këshilluan që të udhëtonin me tren. Ndërkohë, aeroportet që menaxhojnë ndihmat për të mbijetuarit e tërmeteve në Turqi dhe Siri kanë deklaruar se ngarkesa do të dërgohen sipas parashikimeve. Greva mbahet pasi përfaqësuesit e sindikatave po kërkojnë një rritje pagash prej 10.5% për punonjësit. Problemet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota mund të shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkëndajmë këtu, natën e mirë.